Zdaj mi vidi ta šok. Sot kje me gju. Clash Royale. Sot kje me gju. Unë jëm level 2 këtë skotet. Kënë shto. Kje po, që e që shumë kësja, shë, shë. Po me nëmë që mundën më në fitu shok. Po këla e ko se pare një unë, ka ljuk me mundën ka fitu shim. Me që të një në krejtë. Po zërë shka. Po me dhe shë. Njëte. Po se zërë shka. Sou de um bré. Eu fiz a parte do meu. Charso, bravo, Charso. Duas, duas. Tu já estão de vida. Estou, meu amigo, estou. Eu fitei Cristo. Cristo, duas câmeras de mim. Tu já não me chato. O meu, quando chique sim. Os outros, tia, pensa. Tëm që kjo gjumë, atë e më një të ta. Këtë një. Qërë, që që është kopja? Këtë që kam bëhë këtu si që e më një të. Ma mund. Se dy së më kam një. Ne se të skadet. Po besoj ka më më fitu, se jere veç. Që ka thunë një shok? A më fitoj ju? Pa jam urë dhe në që të dy jam më mundu së këmë ndonë me bo barazin të zhëvartë dhe halalu jo. Bravo taj, në mishë që të. Po besoj që të më që kam i të. E fitova një shok. I shala së më një tim, që e më rëndësi. Më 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 shë, më më shoj të më dhe im. E shok, e shok, e shok, e shok, e shok, e shok, e shok. Qe shok e pata një problem të vogël po shkër me video. Qe video a një si për në sot. Shkër. Zdi që ka bërë një shok. Që prostë të timë. Që nëjë, aja përdojë. Më në përdojë. Që kësë ka me në kërë? Ho, ho, e hongra. E hongra. Bravo, që është të një mërë. A, e mika. E shokë. Që të pëlluj, pa pjanë. Në i të shokë së tashë në vardëve për më tërë, të kështë të vardëve në video. Që shokë u këtë në video, një problem dhëmë në tërë. Dikosh po e krymë në filë. Uërë, që pisi, për nëse për më pi. Shok, e kem hongë në shtash, që është pesho. E kem hongër, e hongëra. Gjujë, bravo! Mëte, mëte si këmë ujë. Yes, yes! Më të tash ato, unë po të njoj tash të. Tash të bravo! Qka më kashtu e kursi. Ma! Ma, ma mun jo! I shok e të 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 ju. Ma! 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 Bravo!
só lá para ver quem escolheu o jogo. Eu escolhi o Juve. Bravo! Teve o foto. Ué, que difícil. Quer dizer que a boa está de uma vez, se expõe muito um reino no meio de abril. Vais dar eu acho que vais dar. One. Vite, vais dar eu acho que se... Minha menina não cria. Eu já sei... Deus. Minha menina... Mãe! Mãe, que eu estou me dizendo muito. Fito um pouco. Tchau, choque. Mano, pronto. Pô, na budola, no chato,